Jo, s'e kam parë unë. Edhe është fytyra Po vlla. Jam instinktive. A po do me të kallzu, unë kam punu backstage me 1000 femna. Dhe betohem Zot, s'po du mi zhu, po sa jam kon korrekt me to, ma kanë kthy shpinën, ma ku jam kon straight, bam, ku hirsha mrena, krejt u ulshin, tak, a ish supermodela, pa modele, veç ku vi ki ludo, se e kanë ditë se ky crazy, jo. E që kjo mu më ka ecë përpara, se ku, nuk, mos më kupto gabim se ti e vlerëson veten, por Zotë mos kujton. Ti e di se vlerëson veten, po janë do femna se më shumë se i vlerëson, më shumë tulin, është fenomen. Kjo është fenomen, bro. Sa më shumë një profesional shkon lirë, nuk të vlerësojnë. Në momentin që shkon shtrenjtë, të vlerësojnë. Ej, Po sigurisht. Unë e po tham, në kohën biznesin më të madh në mos që kam bo me partnerin tem, i kena pas 600 punëtor 2021-ën. Të betohem Zot. Kur i na kon emocional shumë afër me punëtorët, bajshin çka dojshin. Ku e kena kthy lojën, u ndryshu këtë sistemi. Emocionet janë shumë të rrezikshëm. Dash nga e femna, në biznes. E normal, kur ki dashni jo mirë me pas emocione, a në biznes jo. Këta në luftojnë ditë për ditë. Ndjenjat emocione vetëm në shtëpi. Pse dal prej dhe shtëpi Ti makinë me ble me emociona ban gabim. Gabim, po. Ti esha me ble emociona ban gabim. Po. Një dasëm me bo me emocion ban gabim. Qofse ban real, kur s'ban gabim. Ti, me këtë grupën, tash dje ki kuptu se lutë të drejt. Ka lidhe me grupin. E, po, ti se pranon se trunë nuk le. Unë emocionale kam pas vetëm me Elionën edhe me Klodin. Edhe që ata sot asë të këshyrin. Kam pasur lidhje emocionale me asnjëri tjetër. E pse së këshyrin sot? E, e këshyrin. Ngop diçka, që ose në bazë të emocionës, janis, biznes me dikan, ti gjithmonë ki mu do shumë keq. Të të dëni një cigare? Thanks, bro. Ka sa ju ka raure? Ka sa ju ka raure? Ka një paket. 100. Në fakt, në... Po. Ka një paket slash ma me marrë. Në ditë mjafton. Po. A bjerë një unë, ta maj një, pra. Ta maj, kur ke, kur dush, e ke te unë. Kjo është... Me mu? Pse? Që e tash të dallimi me mu dhe me ata? Gomo, o... A dine marrë krebe, kur besë tani keq... Urdhra. Me mu? Se jena kon pi fillimit ashpër, kur s'kena mu prish su kur qata. Se jena kon pi fillimit, apet këshymi nesër, apet polove, apet ke... Se u kon bazë në sy në sy, pa emocione. Këta se e kanë një sot me emocione, këta tash ta kanë kthy komplet shpinën. E kjo është fenomeni e emocioneve. Mësoje këta dhe shkruje ku del për Shqipërisë. Dhe thuj faleminderit Luto. Deri të martën e kemi kanë një copa. Po në vlen. Ja nisë ti Po kështu jam, ore, kështu jam e ndërtuar. Domethënë e kemi pse me mos po prishesh? Copa plus. Pse nisit na apet po folmi? Pavarësisht çka po i thojmë çu shohim. Kemi marrë 100. A më nominove? Po. Pse po foli sot me ty? Jo, nominimi s'është s'kam vra o vlla. Nominim është jo. Kështu funksionon loja. Kështu është jetë, jo, shu, jo, ti ki pas me nominu tjerë. nominim, si? Ki pas, 20 tjerë me nominu, kemi nominu, po, në karakter Po, kam nominu për një arsye, po, kam pas një arsye. Edhe nga, po karakteri, apet se apet unë foli me ty, ata s'po folin mo me ty fare. Ore, ti nuk ma kundërshton dot mua arsyen që të kam dhënë. Folin, apo s'ka qef sytë mja. Arsyen që unë të kam dhënë, ti nuk ma kundërshton dot se është e vërteta. Okej. Po pse po folin e po sot, kam drejt po ti më të gjujt non stop. Pikërisht sepse nominimi janë rregullat e lojës edhe duhet ta pranojmë. Jo. Po varëm turin për çdo nominim. Pikërisht se i na sjell pi fillimit me respekt edhe me një debat. Po pra, respekt loj. Në qashtu. Po këtu, ki hi me emocione, sot ta kanë kthy shpinën. Ore, kam, unë e pranova vetë, tani ça ma përsërit si papagall? Se jam papagalli jëtë. Thuj faleminderit Ludo, je Po se kuptova prej teje o vlla, e pësova prandaj e kuptova, nuk është se mësove ti. Sa të kam thonë? Po mund ta kesh thënë se kam zbatuar. O ego jo ty të myti krejt bre. Po s'ka lidhje me ego, nuk po flas të vërtetën. A, be se qëto në lavedëri 54 Ti e ke thënë shumë herë dhe unë prap kam vazhduar njësoj. Qashtu, qashtu. Kam ecur me atë timen. E tash del fjalët mia. Po mirë më. A Ludo, sot po lahet me ty, sot po lahet me Dolgjën, po nesër apet folmi. A këta... Me gjithë flasim, se s'flasim vetëm bashkë, tani kot. A ma sa ma që ashtu, ma beti. Nuk ka. Afërsia nuk është ashtu. E, po jo, ma fake. Jo, vetë se kon Jo, jo, është vetëm kur ke lidhje emocionale, i ruan njerëzit. Ndërkohë që këtu s'duhet të ruash njeri. Kur to lidhje emocionale, edhe kur dash, është shumë shumë maran, që s'u konë katër të lojës, s'u krye jona. Po, jo më se s'kam qënë ndonjëherë unë tani... Ja, e koni, koni lëtë emocione. Klodi ti, thëshe e du si djalin e dezës e vllazën. Po, pra, po, Klodi dhe Elionën. Ku janë sot? Aty më janë. Mirë se janë. Flas. Po, sa mo që ajo më e betë së kërkon? Po, jam e lënduar, pa tjetër. Do njerë prish është edhe me motrën, vlla, në moment çastit, po nuk do të që u prish. Normal që do vazhdoj të Edhe kjo çasti është, edhe kjo emocionum. Aja ti go plusin në sy, shkon në spital, sot i thot vlla, due, i ti kështu, unë e çudit, na, në rregull. Pa di pse, dëgjoj. Pa ki bashkëpunu me Klodit e nasot. A, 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 bën me po, fol, që po. ti vetëm ti po fol, s'po na le me fol. Jo, po. E ka zakon ai se mos është hera e parë. Unë mendoj që këta, më fal. Këta njëri tjetër janë shfrytzu. Po ma shumë ti strateg që ka qenë i kësaj fushës, edhe më të kësaj lojës, ka qenë Klodi. Ai mendimi jot, unë tham Eliona. Eliona ka përfitu ma shumë. Po, a, kush, përf, kush është strateg përfiton? Pa, dëgjo bre mu, dëgjo, strateg, strategjinë e formon njeriu, okay. personi. Të në ta lujnë ato. Për shembull, dje dy sende i tha Elionës për mu, që e ka tregu Klodi edhe e ka lujt lojën tamam me mu, e ka fitu. E tash. Klodi ka nis me lujt me gjithë, me gjithë. Dëgjo bre mu që një javë ka nis me lujt me gjithë. Ka nis me me pas e po tutet mos i vallë. Valla s'ka lujt. A, a disha, s'po të me fol. Po më dërrin burrë, s'po kuptoj. Po ku pla i me folë, Pa lere të fol, person unë i du shumë njerëz. Pa ti dëgjo bre vlla se ti. Po mirë mo, a, lejo të ketë gjithë secili mendimin e vet, lëre gaboj o vlla, nëse ka gabim, le ta thot gabim. A, pasha zotin, po. A di sa keq po kesh. Po çfarë të fakt? Edhe ta, s'është fakt ti me donë ashtu, po nuk jemi donë të gjithë ashtu. Eliona këto numër një për me dhe, me fakt. Eta, pa, tash të regoj, tash të regoj. Edhe ky strategjinë e ka formu, këta kanë lujt. Dje ka, i ka thënë, ta, atë kom thënë jo dy sende për labinote që shmi abo edhe i fitove po, oke, rregull tash. Tash, Klodi e ka pa që jashtë mendimi ti, që me atë droni që ka ardhë, dojqe, droni që ka ardhë Londrimit, e droni që ka ardhë Londrimit, Edhe duke pasur parasysh që unë i pari kom thënë hyrjen në kur kam hy darkë që ngrëm, i kom thënë juve besoj që kom ju pa si çift fund. Duke ardhur edhe edhe të tjerë i kanë thënë ti, ai, tjetri, ky ka një frikë, de facto doli edhe dje që këta publiku po kujton se po luajnë çift. E tash, Klodi është largu, në fakt po luan me gjithë. Po këta pa Klodi nuk mundën. Më mo tani se publiku sytë në balli ka qa çifti thoni më. Po në jo kërë kjo. A më të më thënë këta pa Klodi. Klodi, Klodi de facto ka nisë me Okej, pyetja jeme të ti, se i të më shumë i meqëm. Po, jo, nuk jam i meqëm. Se Klodi s'po eket prapë të në që so ku ka qaq strateg. Pa nuk mundet njeriu mu ek qaq shpejt. Po ti pse s'ikën nga Alba? Qa po. the? Kam bashkëpunu, ajo më ka mësu, jo, unë e kam mësu, unë e kam mësu, nuk mund të shkëputem kaq kollaj. Unë e kam mësu. Kujna? Po sigurisht që është dhe lidhja emocionale, pra. Pej, gëm. Kujna e ke mësu ti? Albën. Që Alba s'ka dhënë të. A më mu Alba javën e kalu me dyja, unë kjo kena mujtë me qujtë, jashtë, jashtë shtëpie, javën e kena lonë, të dytë, sidomos unë e kam lonë. Jo, jo, po si ishte ajo... Në këto momente, po të Më fal, një sekond. A ka mujtë Alba me mësimu me kajtë? Arsyetimi nominimit tim si ishte, të lutem, ma shpjego pak. Qysh? Qa the ti kur më nominove mua, sepse? Ke shumë e ftoft, edhe u sjellë shumë e ftoft, kur të pyta thash, thae, pse Nuk e nxerre, por e majte. Kur kene rastin ma të keqin e mo, ti tha, ti tha nxerrun, thash jo. I tregu shumë e ftoft. Edhe kjo është arsye për nominim? Jo, po, a dim shka? Po, po kundërshton veten tate se po thu mos u bëj emocionale. Jo, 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 jo. Kur është njerëzimi në pyetje, na duhet këtë më bëj emocional. Po ça njerëzimi më burri dheut, ajo qan dhe ulëret këtu mas 10 minuta, vjen duke qeshur. Po i mshoj ki marrë dy, i mshoj ki marrë dyrve me, me, me dore, vetë se ka të mitë vetën. Se, se është e lutë me menç. Po bipolare, ça të bëj unë? Bipolare, ja, ashtu s'du me nxjerr. A mo kisha, kisha mujt me nxjerr, unë e kisha mujt me nxjerr. Ha, halo moj? Ore, me një fjallë në mujt me nxjerr. Ore, po ti ishte realisht duke vujt. A dërku mujë në Albe Halal se po, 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 po tregosh me njerëz. Ato nga lotare mençme. Shta gjithë me këthy lojën, une edhe mi u gjujtë Albës mi tonë komplimente në Arselimit, mi u afru në Arselimit, kjo hava shkën, për nuk e baj. Se të dy të shkojnë hava, se dje e po hava. E ku përshet këtu ka qytetarët fortë si... Dhe më thonë, ti pa Albën nuk mund me lujtë. Që pa, po dhe ti pa hygin e pa mus mundet me lujtë. Falë, vetëm një sekundë. Kur e kam drejt me shfrytëzu çdo të. Fillim, a kum fol një muj unë me Albën, dorë Që pa Albën. A kum fol me Albën jo, një muj? Nuk të afroj fare. Ha? Nuk më ka fol Alba. Një muj më ka thonë, mos më fol. Alba të ka fol prej meje, ku ka marrë dhone. Prit bre, nuk po, po. më ka fol Alba. Edhe ata nuk më ka fol tani. Do. Nuk më ka fol, unë kum lujt me gjithë. Edhe unë kam lujt me gjithë. Unë me secilin shtu kam hinë debate. O, vlla, shko, ti, dëgjo, unë du po, ma shumë sa Alba. Po, s'ka fol, sepse mendonte që do vinte Limi, dhe kishte hallin se mos mërzitej Limi. Po të komunikonte me ty, se ti i the do të vi aty. Atë erdhe aty, ça i the? Që ky shoki jët, që ky shoki jët. Ka qa një ditë me stichin dorë. Që ky shoki jët. E kupto ti? Që ky shoki jët. E pra. Që ky ludo, edhe dalë mujnë me lujtë lojën qysh dojnë edhe këta 2000 hek për vetë vetës. Po nuk e bojnë, për shembull unë s'e baj. Se s'kam interes në Alben. Zero. E dush me të kallzu, se po thojsh ti qa që e fort. Alba o fort si lojtare në debate, po emocionalisht është në shumë e dobët. Forca e debatit. E debate, ama, e fort. O, aman, të lutem duke përsëritur gjërat nga 10 herë. Këtë historinë që po thoshte me Klodin, edhe me, me Elionën e kam dëgjuar 4 herë mër burri dheut. Po përmendësh, si nuk ndryshon një një fjalë. Vazhdo, vazhdo, pyti, pyti përgjegje. Se po thosh ti pa Albën s'ki. Po të njëjtën. O Ludo. Unë ta them që ti, po, po Forca debate. Ti, tu fol pa fund. Meritat e tona që, që kemi bo na, e ki marrë ti. Edhe bravo që, qaq. E një pyetje po ta qes. Një po, pyetje. Një pyetje po ta qes. Pse hala s'kam kur far Kur far Chelsea s'kam ty me nxjerr për vetës. Çka kemi të? Po jo po tham. S'ka është në qëllimi Big Brothers. Qaj se nxjerr dikan prej vetvetes, ajo është në babu, ajo është fituesi. Albin Ludo çdo ditë 10 herë mundet me ta nxjerr prej vetvetes. A je shtu hyki me mu? A moj? Albën e nxjerrin gjithë prej vetvetes, mjafton t'i themi fjalët e duhura, apo se kemi bërë, po rri tani. Ja, vetëm ti e nxjerr. Ludën. Jo, jo. Me çka tjetër? Po, jo. Me çka Ludën? Mjafton t'i prekësh pak fare po, kështu në me Ludën më detaj kështu moral, fap çartet. Po ti me Ludën një gjë Se ka halli se mërzitet Limi. E, po me Ludën. Po rri aman të lutem po se e kemi parë që nga dita një Albën. Po ti çilcin e ki Ludën. Për me rrxu, për me rrxu, e ta dish mirë. S'kem çka fol. Po se përdor unë ato se nuk jam... Më shkoj pak të dhoma. Ha? Falja. Amo nuk e përdormi. Faleminderit. Atëherë ku po thotë kjo na pas Nuk godat poshtë brezit. Se e dim shumë mirë se si çartet Alba. Po, edhe po, ej. Mm. Hmm. Hygi, për shembull. Veç këto, me lujto në pak. Libi. Veç ti këto, me thonë një fjalë. Hy, kjo bu, limi, hi, se do me thonë se o ka vunë. Do me thonë, na të dytë i kena komplet kontrol me thonë. Por, nuk ja vlen, a din për shka? A din pse s'ja vlen? 5 days. It's over. Loja. Limi. A di e dakord së to ajo? Po, më. E me zemër të thosha. Shpirt kam ti. Por, mëso diçka. Mu ka ra me nejt me femnat Shqipërisë. Mm. Ka ra me nejt shumë. Ato në fillim që shtu kanë bo si ti ludo ti kështu kështu, veç për zotën. Ku ju kam do, mi kanë shkru mesazhet se shumë të faleminderojmë, na u ke qelë sytë fjalët e tua. Unë s'po du më thonë se jam gjeni. Sa më demat që je, mër burri Jo, jo, dhe. Si e kaq më demat? Jo me në madh, po puna Po je, o emocione. më ndjemat. Puna emocione. Të betohem, nga mu se ki përvoj t'jetës. Në kadër të lojës, në kadër të biznizit, që ose je ma i ftoft, ki me pas ma shumë sukses. Po s'jam o e ftohtë, se jam e Atëherë- ndërtuar kështu. Atëherë po vjen keq. Zoti madh. A, Ludo s'ka, në biznis nuk jam i ftoft, unë jam biznis shumë cold, ice cold. Kush e la këtë cigaren të? E kjo biznis. Big Brother në biznis, Big Brother nuk ka familja. E dashnia, po çfarë dashnie këto? Dashni kena jashtë Big Tash më Brother. dashni unë. Jashtë Big Brother takohemi në Shqipëri, qes për darkë ku O, du. zoti madh, tani... Po Ti kë ke më afër zemrës ti? Shumë pyetje interesant. Qysh kam punu me vetë vetën e me trunin, do më thonë 90% asnjanin. 10% muj me thonë, edhe të betoma se jam të të rajtë, je pak ti edhe pak Alba, edhe pak Labi. Si kam afër zemër. Për tjeve, zhag me mujtin zeri. A do më të ka të drejt për zemrës është po. Labi se, për një me më ka prit mirë, u më nu më ka qitë me hangër. Tja prej që edhe ti e pas një pjesë emocionale. 10%. Po liftoj... Pra 10%. Gam, a më liftoj për dit, të betohem, Kur të këshyri ty, mos me ra në emocion, po me nejt halo racional, me thonë, po, edhe ditin, pak se ditin ban fani. Po, me thonë tash ju treve, ti edhe ti e pjesë. Pse je ti e pjesë? Se më ke dhonë shumë sene të mira, më ke dhonë edhe këshilla të mira, shka une i kam afër zemrës edhe i kam përdor në lojë. Nuk do me thonë se ta huqi, edhe ta kam përmend 10 herë, jo një herë. Edhe ki mbrojt Albën do raste se për shembull se kisha mbrojt, por të që aty i tregu, të që aty rasti ku ke shumë keq, s'më pëlqeve. Ku shumë keq, mër burri dhe Kjo, kjo ose kjo të ka lojtare, pra. Kjo po ti ka me lujt. Se tha ka morë një këcija, Kush ka marrë? kjo marrë tha kallzoj, tha këto, tha kallzoj, tha ka morë një këcija, katastrofja, mo një fol që ti tha leje, në të shkon, shka pe mbron, shka pe nimon. Se di unë që ka marrë, qa, kështu infuzion? tha ti? Infuziona. Se di unë që ka marrë infuzion Por fare. Zotën po. Ata që ata u habita. Jo, Kanë e jo, ki ti se ofër? di Ai unë. ti kanë e ki ofër zemër? Thash pra kë kam. Ha? Kë Elionën? kisha. Elionën dhe Klodin. Po, tash? Tani, Klodin gjysëm. Halo? Po e kam se fola disi. E mu? Ë, Ku të shkon në Shqipëri? Ua po. Au, au, au. Mos u shqetëso. Ju hangër fura, thojmë na. Po po rrinim çik me labin se kishte kështu apo s'ka problem, dalim të kërcejmë gjithë. A po rrinim çik me labin me që kishte kështu? Sho labin, po nëse keni najt mirë për juve, se gjithë se cili najti me Po e labin. pra, po jo, po rrinim këtu. Kështu që nuk mund dilim gjithë me kërcy. Jo, jo, ta më puna në mirë pas këtë bo.